Socolt, përshëndes. Avokati e përshkruan me pak fjalë, pa djeni. Me shumë mundësi, nuk ka vrejtur në asnjë moment pra të ketë qenë i kërcënuar. Megjithatë, në komunikimin që kam patur me të, më ka deklaruar se mund ta kishin vrarë në çfarëdo lloj momenti, pasi ka lëvizur ditën, ka lëvizur natën dhe madje ka patur edhe kontakte të vazhdueshme me ta. Por një gjë e tillë nuk është bërë. Në një farë forme ai deklaroi se nuk ndihet i frikësuar, pasi në vetvete nuk arrin ta besoj se një gjë e tillë mund të ndodhte dhe mund të kishte qenë planifikuar. Por sigurisht që çështja është bërë kaq e madhe dhe kaq shumë mediatike saqë vetvetiu krijon në një farë forme edhe një panik tek avokati në fjalë. Mbetet e çuditshme, por avokati më deklaroi se ditën që është arrestuar pra Artan Tafani, ai është kontaktuar nga të afërmit e tij, nga gjyshja dhe nga xhaxhai, që në një farë forme të merrte në mbrojtje pra Tafanin tashmë që ky është i arrestuar. Ironike mbetet fakti që të nesërmen apo dy ditë më vonë kur u bë dhe publik pra lajmi në përmes konferencës së policisë së shtetit, ai kuptoi se personi që do të mbronte në fakt kishte tentuar më herët që ta vriste. Sigurisht që ndër të tjera avokati në fjalë thekson se më herët apo rreth 3 muaj më përpara ka pirë edhe kafe me Artan Tafanin, të njohur edhe ndryshe si Marius Tafani, madje e ka mbrojtur edhe në procese gjyqësore, pasi me të është kushëri dhe me familjen e tij pra kanë patur edhe lidhje të tjera. Megjithatë, sigurisht që i ka ngelur, nëse mund ta quaj në këtë formë, pak qefi që vetë autoritetet shtetërore nuk kanë patur pra një reagim ndaj tij dhe ndaj prokurores tjetër, pra Merita Selimi të Lushnjës, të cilët janë po ashtu tentuar pra të vriten apo janë vëzhguar për të vrarë nga ana e grupit të frikshëm të Lajert Haxhiut. Sipas tij, me sa duket, mbrojtja është bërë vetëm për prokurorin e SPAK Dolores Musabelliu, madje në mënyrë ironike shprehet se vetë ai dhe prokuroria e Lushnjës nuk i shpon as plumbi. Pa diskutim që ai gjithashtu thekson edhe detaj tjetër mjaft të rëndësishëm që ai në qytetin e Lushnjës, duke qenë edhe një qytet i vogël, i njihte shumë familjarët, jo vetëm të Tafanit, por edhe familjarët e Lajert Haxhiut, madje sipas tij kur takohen në rrugë përshëndesin njëri tjetrin, por nga ana profesionale ai thotë se i ka mbrojtur pra të gjithë antarët e këtij grupi në për proceset e tyre gjyqësore dhe nga ana tjetër po për shkak të punës kush ka trokitur pra në adresën e zyrës së tij e ka mbrojtur edhe ndoshta kundështarët e tij të kundështarët pra të Lajert Haxhiut, Aldo Bara apo antarët e grupit të këtij të fundit. Sigurisht që duke patur në fokus dëshminë e Artan Tafanit, ky ka theksuar se gjithçka ka qenë gati pra për të eliminuar avokatin në fjalë. Ai ka treguar me detaje se bashkë me dy persona të tjerë, në rastin konkret vetë ai dhe Lajert Haxhiu bashkë me një tjetër, kanë shkuar, logjistika ka qenë gjithçka gati, armët janë bërë gati për të qelluar në drejtim të avokatit kur ai është afruar pra në afërsi të pallatit të tij. Por në momentin që do të qellohej, me sa duket i është afruar një komshie e tij, çfarë ka bërë që autorët të tërhiqen duke mos dashur pra vrasjen e personave të tjerë të pafajshëm. Në kushtet e tilla kanë vendosur, ka theksuar Tafani, që të presin pasi ai të dilte nga banesa për të qelluar. Por duke qenë se vetë avokati Doga të paktën atë ditë nuk ka dalë më nga banesa, ata janë tërhequr dhe në këtë formë i ka shpëtuar pra në përfije të perit të plumbave të tre agresorve dhe me sa duket gjithçka është mbajtur pra dhe nuk është qelluar më në drejtim të tij. Sigurisht që të gjitha rrëfimet që janë kryer pra nga ana e Tafanit do të ketë një ekspertim dhe riekspertim të deklaratave të tij për të bërë të mundur edhe krahasimin me provat e vendit të ngjarjes. Është një total shumë i lartë pra ngjarjeve që ai ka zbardhur dhe pritet që ndoshta në vijim të ketë edhe komunikime të tjera për të çuar drejt zbardhjes të plot pra të ngjarjeve të cilat mund të jenë shumë më tepër nga sa ai ka rrëfyer. Ditën e sotme grupi i madh pra prej 11 personash, duke përjashtuar Lajert Haxhiun pasi vjen të jetë në burg në Greqi, janë mësuar me masën e sigurisë arrest në burg në gjykatën e Elbasanit dhe ka qenë ambientet e sallës i pranishëm, jo i bashkuar me grupin tjetër pra të personave që u bën dhe u mësuan me masën e rivlerësimit të sigurisë. E qartë, mirë Sokol, faleminderit për çka na informove në